Nderuar kryesuese, transmetuesi publik përbën një institucion me rëndësi të veçantë për shoqërinë, si kanal me qëllim të shërbimit të interesit qytetar dhe financuar nga taksa paguesit, është përgjegjësi të përmbahen standardet e performancës, duke identifikuar hallkat e dobta të operimit si dhe ndërhyrjes me strategji dhe plan të mirëfillt në përmirësimin e situatës. Nga analiza në mes të hyrave dhe shpenzimeve, një segment i cili është në rritje të pashpjegueshme është edhe elementi me i pagat. Më do mundohem që të arsyetoj me një analizë krahasuese për ta kuptuar gjendje më konkret dhe duke munduar të ndërlidhur edhe raportin financiar mirëpo dhe raportin e performancës, pasi që po i trajtojmë të dy tani. Pra nga viti 2010 në vitin 2021, shpenzimet në paga kalojnë nga 4 milion në 9 milion. Kurse investimet kapitale që do mundësonin infrastrukturë më të avancuar dhe ambient më të përshtatshëm, ato përgjysmohen. Kontratat në vepër lëvizin në vitin 2013 nga 152 në 218. Befasisht zyra e prokurimit rrit numrin e personelit të angazhuar nga 5 në 12, e zyra e strategjisë kalon nga një staf të angazhuar në 17. Kurse si jeni në DNI, pra RTK-ja pritej të drafton të një strategji për të kaluar drejt financimit adekuat dhe të qëndrushëm, dërsa as në vitin 2020 nuk kemi informata të jetë trajtuar çështja e pavarësisë financiare, kurse bara ndaj buxhetit të Kosovës ishte në rritje sipër. Segment interesant është edhe numri të punësuarve ndër vitin në marketing, pra stafi lëviz nga 1 dhe në 17 staf. Sigurisht që rritja e kapaciteteve njerëzore do duhet të përcillej edhe me rritje të hyrave nga marketingu, mirë po të hyrat nga marketingu vazhdojnë të bijen. Dukshëm. Kjo barë financiare që derivan kryesisht nga rritja pashpjegueshme e personelit të angazhuar, sigurisht që ka afektuar parametrat e stabilitetit financiar të institucionit, duke rezultuar edhe në një situatë ku institucioni hynë në obligime. Pra obligime të cilat thuen që janë të bartura në vitin 2020 është në shumë të parafërt me 2.8 milion. Në vitet paraprake kishim edhe raste ku u dashtë të kishtë edhe mbi tërheqje nga banka nga ky institucion. Mos harrojmë se nga praktikat e televizioneve publike në rajon, kryesisht shpenzimet e personelit si lën rrëth 35% dhe 45% të bugjetit total, kurse në rastin e RTK-s pra ato janë 71% e bugjetit total. Andaj në këtë segment është dështuar të përmbushen detyrat për të kontroluar shpenzimet e televizionit publik, ashtu si që parashihet në të kuadrë të kompetencave. Nevoja për reformim është potencuar dhe nga raporti progresit, dhe ky raport flet për nevojën e adresimit të tyre tmetave, sepse këto tmeta fillimisht duhet të pranohen si evidente për të përmirësuar situatën dhe performancën e institucionit në tërsi. Ju faleminderit.